تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. E gjithë lavdia I takon vetëm Allahut, ata e lavdërojmë dhe I shprehim lavdi, prej Tij kërkojmë ndihmë dhe prej Tij kërkojmë falje. Kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetes sonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Ka e udhëzon Allahu, s'ka kush e devion, dhe ka e devion Allahu, s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, I cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. Salavatet dhe selamet e shumtat Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë Ti je I lartësuar dhe I pastër nga çdo emet, ne nuk dim asgjë posa asaj që na ke mësuar Ti, në të vërtetë Ti je gjithdituri I urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë, na përmirëso gjendjen tonë të rësi dhe mos na lër të mbështetur në vetet tona asnjë çast. Vazhdojmë me librin e shmuar Rawdatul Uqala të autorit Imam Abu Hatim Muhammad ibn Hibban at-Tamimi al-Busti, I cili ka vdekur në vitin 354 të Hijretit. Allahu e mëshiroft, e falt atë, na falt ne, prindrit tanë, mësuesit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtaret, të gjallët dhe të vdekurit. Jemi te tema e 6 dhe do të marrim disa tema në takimin e sotshëm. Në temën e 6 ku thot autori rahimahullah al-hathu ala luzum al-haya'i wa tark al-qiha. Domethënë nxitje për zbukurimin me moralin e turpit, domethënë stolisja me turp dhe largimi prej fllitësisë ose prej paturpsisë. Thot pra Muhammed Imam ibn Hibban rahimahullah أخبرنا الفضيل ابن الحباب الجمحي قال حدثنا القعنبي عن شعبة عن منصور عن ربعي عن أبي مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Domethënë me këtë zinxhir pra transmeton nga Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu, I cili thot se I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Inna mimma adraka an-nasa min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi't. Do thot një fjalë që ka arritur te njerëzit, ose inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula, do thot një fjalë të cilën e kanë arritur njerëzit, domethënë gjenerat pas gjenerate u ka ardhur nga pejgamberlloku I hershëm, domethënë nga pejgamberët e parë, edhe të gjithë pejgamberët, është kjo fjalë idha lam tastahi fasna' ma shi't. Domethënë nëse nuk turprohesh, atëherë bëj ç'të duash. Ky hadith, domethënë është fillimi I kësaj teme që nxit për zbukurimin dhe stolisjen e besimtarit me turp. Pasi turpi është një moral I lartë që e pengon njeriu nga veprat e këqija dhe veprat e fllihshta dhe e udhëzon në çdo gjë që është e bukur. Domethënë kur njeriu turprohet, largohet prej çdo gjëje që është e shëmtuar dhe përfiton ose stoliset me çdo gjë që e zbukuron njeriu, domethënë në fenë e tij, në nderin e tij, në moralin e tij. Kjo është do thotë kuptimi I turpit. Dhe në këtë hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kjo çështje është që ka arritur deri sot nga të gjithë pejgamberët, që domethënë se të gjithë pejgamberët e kanë pasur rrugën e njëjtë, si dihet, domethënë si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, feja e pejgamberëve është një. Dhe ajo që ka të bëjë me besimin, tauhidi, veçimi I Allahut, është I njëjtë të gjithë pejgamberët. Besimi në pejgamberët, në librat, në melajket e kështu me radhë është njësoj te të gjithë pejgamberët. Dhe gjithashtu çështjet e moralit janë njësoj te të gjithë pejgamberët. Nuk ka pas dallim. Domethënë siç është morali I turpit, ka qenë diçka që ka nxitur secili pejgamber. Nuk është I veçantë vetëm për njërin ose nuk ka munguar te njëri prej pejgamberëve, por ka qenë morali në përgjithësi I njëjti, rregullat e moralit të njëjta të gjithë pejgamberët dhe po ashtu edhe
bazat e përgjithshme të fesë edhe në ligje, gjithashtu janë të njëjtat të gjithë pejgamberët. Pastaj dallohen pejgamberët mes veti në disa çështje prej ligjeve, do të thënë në disa çështje, qofshin ato detaje ose edhe çështje të përgjithshme, mirë po baza është e njëjtë. Edhe ky është një prej këtyre argumenteve se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo që u ka rritur njerëzit nga pejgamberllëku i hershëm, nga i pari pejgamber deri tek i fundit, të gjithë kanë thirrur për moral. Dhe është kjo fjalë që thot nëse nuk të vjen turp, bëj ç'të duash. Kemi folë në rast tjetër për këtë kuptim, çka do thot nëse nuk të vjen turp? Ka me një kuptim, do të thonë se njeriu nëse nuk e ka këtë kufirin e turpit, atëherë vepron ai prej gjitha veprave, të mira, të këqija, do të thënë nuk i zgjedh, nëse nuk turprohet. Fillimisht nëse nuk turprohet nga Allahu subhanahu wa taala, pastaj nga njerëzit, atëherë nuk ka pengesë, nuk ka kufi në atë që vepron. Do të thënë ky është kuptimi që e merr vesh secili. Po ashtu kam thënë disa prej dietarëve se qëllimi është nëse ajo vepër që do ti ta bësh nuk është për tu turpruar, do të thënë e mendon një vepër, edhe ajo vepër nuk është për ta turp, edhe kur del para Allahut subhanahu wa taala ditën e gjykimit, edhe gjithashtu pastaj nuk është turp edhe para njerëzve, atëherë bëje, do të thonë çdo gjë që të kujtohet, nëse nuk është e turpshme, do të thonë është e lejuar që të bëhet. Do të thonë ky është në përgjithësi kuptimi se tregon se turpi është diçka që i mbledh të gjitha pjesët e moralit. Do të thënë kufizimi i njeriut me këtë kufirin e turpit është që e ngren moralin në nivel më të lartë, edhe e bën njeriun që të jetë i moralshëm. Pasi e ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kjo është një prej degëve të imanit. Ka thënë wal haya'u shu'batun min shu'abil iman, do të thënë edhe turpi është një prej degëve të imanit. Edhe besimtari kuptohet se ka turp dhe i pari, do të thënë është turpi ndaj Allahut subhanahu wa taala ose turpi para Allahut. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam istahyu min Allahi haqqal haya. Do të thënë keni turp ndaj Allahut në mënyrën më të plot, me turpin e vërtet. Pastaj njeriu i edukum, i moralshëm, gjithashtu turprohet edhe nga krijesat, edhe nuk i bën ato punë që janë, do të thënë që e prekin nderin e tij ose nderin e dikujt tjetër. Thot Imam Ebu Hatim rahimahullah, fal wajibu ala al-aqili luzum al-haya. Do të thënë i mençuri e ka për detyrë që mos i ndahet turpit, sepse kjo është rënja e mendjes. Turpi është rënja e mençurisë dhe është fara e mirësisë, kurse largimi prej turpit është rënja e ignorancës dhe fara e të keqes. Turpi tregon se njeriu ka vlerë, si dhe mungesa e turpit tregon se është ignorant. Dhe ai që nuk është i drejtë ndaj njerëzve me turp, do të thënë nuk ka turp që të jetë i drejtë, nuk është turpi element tek ai që ta bëjë të drejtë ndaj njerëzve, atëherë asnjëherë nuk do të jetë i drejtë me padrejtësinë, me paturpsinë e tij. Dhe thot walaqad ahsana alladhi yaqul, do të thënë është shumë e bukur fjala e poetit, walaysa bimansubin ila al-ilmi wan-nuha fatan la tura fihi khalaiqu arba'u. Ka thënë nuk i përshkruhet diturisë dhe mençurisë. Një njeri që nuk ka katër morale, ose katër stolit moralit. Fawahidatun taqwa al-ilahi allati biha yunalu jasimu al-khairi wal-fadli ajma'u. Do të thënë cilësia e parë është takwaja. Do të thënë që ti ruhet Allahut subhanahu wa taala, të friksohet prej dënimit të tij dhe ta shpresojsh shpërblimin e tij dhe mëshirën e tij. Do të thënë kjo është ajo që me këtë cilësi arrihet e gjithë mirësia dhe vlera.
Wa thaniyatun sidqu al-haya'i fa innahu tiba'un alayhi dhul muru'ati yutba'u. E dyta, turpi i vërtet, i sinqert, sepse me këta, domethënë, kjo është natyra e burrisë dhe moralit. Wa thalithatun hilmun idha al-jahlu utli'at ilayhi khabaya min fujurin yusra'u. Cilësia e tretë është maturia, butësia, domethënë kur i bëhet atij një keqe me ignorancë dhe i bëhet domethënë ndonjë padrejtësi, dhe që t'jetë i matur, i mençur dhe jo i nxituar, jo hakmarrës. Kjo është domethënë e ligjshme. Wa rabi'atun judun bimilki yaminihi idha nabahu al-haqqu alladhi laysa yudfa'u. Edhe cilësia e katërt është bujaria me atë që e ka, atë që e posedon. Domethënë është bujar, nuk është koprac duke e pasur një të mirë, kur është nevoja për atë që ta shpenzoj ose që ta jape. Gjithashtu ka thënë, pastaj vazhdon autori rahimahullah pas një poezie tjetër, me zinxhir të tij transmeton nga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, i cili thot al-amu shay'in fil mu'mini al-fuhsh. Domethënë gjëja më e dëmshme te besimtari është paturpësia. Domethënë kur nuk i vjen marrë, ajo është që më shumë t'i dëmton imanin, moralin dhe çdo aspekt të tij. Pastaj thot autori rahimahullah, al-haya'u ismun yashtamilu ala mujanabati al-makruh min al-khisal. Domethënë si lloj definicioni, pra turpi, marrja, është një emër që përfshin largimin nga çdo veti e keqe. Domethënë nga çdo veti e keqe, largimi prej saj do thotë ky është kuptimi i turpit. Dhe thot, turpi është dy llojesh. Istihya'u al-'abdi min Allahi jalla wa ala 'inda al-ihtimami bi mubasharati ma khatara alayhi. Do thot, turpi është lloji i parë dhe ky është themeli dhe baza e turpit, është që njeriu të turprohet prej Allahut nëse i bie ndërmend që të bëjë ndonjë vepër. Domethënë pa marrë parasysh çfarë vepre, fillimisht ti turprohet Allahut subhanahu wa taala. Dhe lloji i dytë është turpi prej krijesave, kur nëse do të kishte bërë ndonjë vepër ose ndonjë fjalë që krijesat e urrejnë, ose domethënë është e pakëndshme që ta dëgjojnë ose ta shohin. Dhe thot, të dy këto lloje turpit janë të lëvduara, mirë po, i pari është obligim, kurse i dyti, domethënë i pari është obligim që njeriu çdo herë t'i turprohet Allahut dhe të largohet nga ajo që ja ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Ose si kemi thënë më herët edhe te takuaja, thotë që mos të shoh Allahu aty ku nuk do të shoh, aty ku ta ka ndalu Allahu subhanahu wa taala. Do thotë është njeriu duhet t'i turprohet Allahut dhe të largohet prej atij vendi ose asaj vepre ose asaj fjale. Si ka thënë pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, istahyu min Allahi haqq al-haya, turprohuni nga Allahu me turp të vërtet, me turp të plot. Kam thënë sahabët, inna lanastahi walhamdulillah. Domethënë ne kemi turp, alhamdulillah. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, al-haya'u min Allahi an tahfaza ar-ra'sa wa ma hawa. Do thot, turp ndaj Allahut është që ta ruash kokën dhe çka përfshin ajo. Domethënë, pra turpi nuk është vetëm fjalë që thosh, mund vjen marrë ose turprohem, por është kujdes i vërtet dhe përmirësim i vërtet i vetvetes. Gjëja e parë është ruhet koka, çka hin në ta, domethënë ruhen vesht prej haramit, ruhet syri prej haramit, ruhen gjithashtu gjuha prej fjalëve të këqija dhe prej ngrënies haramit, goja, domethënë ajo që ka në kokë të ruhet, domethënë si turp ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe ka thënë wal batna wa ma wa'a, edhe gjithashtu ta ruash barkun nga ajo që përmbledh barku, domethënë ta ruash nga ushqimi haram,
edhe nga ai që ta ka ndaluar Allahu direkt, do të thënë siç është mishi i derrit ose alkooli, edhe nga ajo që në vetvete është halal, por që fitohet me rrugë që është haram. Do të thënë ruajtja e kokës, do të thënë asaj që e mendon njeriu, por edhe asaj që dëgjon, shikon, flet, edhe ruajtja e barkut prej çdo gjëje që është e ndaluar, ta ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala, do të thënë që të futësh në bark. Dhe pastaj ka thënë prej turpit është ma an tadhkur al-mauta wal-bila, edhe ta kesh ndërmend vazhdimisht vdekjen dhe shkatrimin ose kalbjen. Do të thënë do të vijë dita kur do të mbaroj kjo jetë. Kush nuk e mendon atë ditë, nuk turprohet se çka vepron në dunja. Por nëse mendon njeriu se do të vdes, do të kalbet në këtë botë dhe do të ringjallet para Allahut subhanahu wa taala, si vazhdon në hadith, wa man arada al-akhirata taraka zinata ad-dunya. Edhe ai që e ka synim ahiretin, ai i braktis stolit ose bukuritë e kësaj dunjaje. Nuk merret, do të thënë nuk e prish fen për përfitimet e dunjas, sepse ka synim botën tjetër edhe qëndrimin para Allahut subhanahu wa taala. Pastaj ka përmendur një poezi. Po, do të thënë, kjo është turpi nga Allahu, lloji i parë, që është obligim. Edhe lloji i dytë, që është qëndrueshmëria, do të thënë turp, që mos veproj njeriu vepra ose mos thot fjalë të cilat janë të pakëndshme për njerëzit. Gjithashtu është turpi i lëvduar, mirë po, nuk është në nivelin e llojit të parë. Edhe në realitet, ky turpi ndaj krijesave është rrjedhoj e turpit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Nëse njeriu turprohet që mos bëjë ndonjë haram dhe turprohet nga Allahu që ti shqetësoj krijesat e tij. Do të thënë, si ja ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala ta shqetësoj për shembull fëmijën ose shokun ose respektin ndaj prindërve ose ndaj mësuesit ose mëshira ndaj më të voglit. Do të thënë gjitha janë ato adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Edhe prandaj turpi ndaj krijesave është rrjedhoj e plotësimit të turpit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pastaj transmeton një transmetim, do të thënë me zinxhirin e tij nga Zuhriu, se ka thënë se Abu Bekr as-Siddiq radhiyallahu anhu ka thënë një ditë në khutbe ose në një fjalim, ejuhen nas istahju min Allah, ka thënë o njerëz, turproni nga Allahu, ka thënë fe wallahi ma kharajtu li hajatin mundhu bay'atu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, uridu al-ghaita illa wa ana muqanni'un ra'si haya'an min Allah. Ka thënë kini turp nga Allahu, dhe ka thënë wallahi që kur e kam pranu islamin, do të thënë që ja kam dhënë besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk kam dalë ndonjëherë që ta kryej nevojën, do të thënë pa e mbulu kokën, si turp, do të thënë nga turpi ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kjo është këshill nga Abu Bekri radhiyallahu anhu, dhe që tregon, do të thënë plotësimin e plot të turpit. Sa që përmenden edhe prej tjerëve, prej sahabeve ose prej selefit, që asnjëherë nuk e kanë pa as auretin e vet, do të thënë nuk kanë ndetur lakuriç plotësisht nga turpi ndaj Allahut subhanahu wa taala, një, pastaj turpi ndaj krijesave, siç janë melaiket, do të thënë që janë prezent, këtë kanë pas këtë mbikëqyrje, do të thënë se këtë parasysh e kanë pas parasysh mbikëqyrjen e Allahut edhe prezencën e krijesave të tjera, vazhdimisht, por kjo nuk do të thonë se kjo është turpi, vetëm pamja jashtme ose vetëm tregimin e shfaqja e turpit në lloje të veshjes ose lloje të lëvizjes trupit e kështu me radhë. Turpi është diçka që është në zemër, do të thonë është prej veprave të zemrës, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka numëruar veprat e imanit, ka thënë imani është përmi 73 deg, më e larta fjala la ilaha illallah. Më e ulta është largimi i pengesës nga rruga, që është, do të thënë e para është fjalë e gojës, kjo e dyta është vepër e gjymtyrve ose vepër fizike e trupit,
Dhe ka thënë wal haya'u shu'batun min al-iman. Edhe gjithashtu turpi, që është vepër e zemrës. Do të thënë është degë e imanit. Pra turpi e ka vendin në zemër, që njeriu të ketë madhrim, respekt dhe do të thënë ta ndjejë madhështinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është baza e turpit. Pastaj këto të tjerat që përmenden janë rezultate e të ekzistimit të turpit me të vërtetë në zemër. Edhe si pozita e Abu Bekrit radhiyallahu anhu është pozitë madhështore, pra është përmendur disa prej tabiinëve kanë thënë pra Abu Bekri nuk për shembull nuk ka luftu si filani, nuk është vra në rrugt të Allahut ose nuk është plagosur, dhe vepra tjera, do të thënë të dukshme, nuk janë si disa të tjerë prej sahabeve. Mirë po megjithatë e ka arritur nivelin më të lartë të imanit, e ka arritur pozitën e Siddiqut në dunja, i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ka thënë nëse peshohet imani e Abu Bekrit me imanin e gjithë ummetit, do të peshojë më shumë imani e Abu Bekrit. Do të thënë imani i tij është më shumë se gjysma e gjithë imanit të ummetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është me diçka që ka qenë në zemrën e tij. Do të thënë ajo që është madhrim i vërtet i Allahut, sinqeritet i plot, përkushtim i pastër ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe gjithashtu kjo edhe kjo vepër e zemrës, që është turpi ndaj Allahut, është diçka që pastaj sjell rezultate edhe në pamjen e jashtme. Dhe nuk fillohet përmirësimi nga jashtë, por përmirësimi veprat e jashtme janë ndihmë për përmirësimin e zemrës. Do të thënë ato vepra të dukshme janë obligim që njeriu t'i bëjë, edhe përmes tyre të arrijë në pastrimin e zemrës, në lartësimin e shpirtit. Thot Imam Ebu Hatim rahimahullah, al haya'u min al iman. Do të thënë turpi është pjesë e imanit dhe besimtari është në xhennet. Kurse kjo paturpsia, sjellja e flliçt është prej ignorancës dhe ignoranti, do të thënë këtë mënyrë është në xhehenem. Përveç nëse do Allahu subhanahu wa taala me dhuntin dhe me mëshirën e tij që t'ia falë dhe ta pastroj prej atyre të këqijave. Nëse njeriu pajiset me turp, atëherë shkaqet e mirësisë janë prezente. Se, do të thënë, nëse e ka këtë moral, atëherë çdo shkak që i sjell të mira në dunja dhe në ahiret është afër tij. Kurse njeriu i paturpshëm, nëse vazhdon në këtë paturpsinë e tij, atëherë të mirat që mund t'i ketë janë shumë të dobta, edhe i hikin shpejt, kurse e keqja është prezente dhe nuk i ndahet. Sepse turpi është ajo që e pengon njeriu nga çdo gjë e ndaluar dhe e urdhron për atë që është obligim. Pastaj transmeton Imam Ibn Hibban rahimahullah nga me zinxhirin e tij nga Zeid ibn Thabit radhiyallahu anhu, se ka thënë men la yastahi min an-nas la yastahi min Allah. Do të thënë ai që nuk turprohet nga njerëzit, nuk turprohet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Do thotë nëse shihet se njeriu në veprat e tij është i paturpshëm, edhe flet edhe bën veprime që tregohet se i mungon turpi, do të thonë se i mungon rënja e turpit, që është turpi ndaj Allahut, që duhet të gjendet në zemër. Edhe do thot patjetër se ajo forma e dukshme lidhet me brendësinë ose realitetin e brendësisë së zemrës. Pra si kemi thënë edhe tjera herë, nuk ekziston gjendje ku njeriu e ka zemrën e mirë veprat e këqija. Patjetër, zemra e mirë rezulton edhe jep fryte të veprave të mira dhe të bukura. Turpi që është ndaj Allahut në zemër, patjetër do të shfaqet me turp ndaj njerëzve. Dhe kurse e kundërta, do thotë mungesa e këtij rezultati tregon se nuk ekziston turpi
në zemrën e njeriu ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj thot autori rahimahullah, njeriu i mençur e ka obligim që ta mësoj veten të jetë i turpshëm, se kjo është bereqeti më i madh edhe fitimi i cilësive më të mira, largimi prej cilësive të këqija, të fliçta, është diçka që është përfitim, domethënë për njeriu. Dhe kush e ka turpin më të madh, më të fuqishëm para Allahut, domethënë kush më shumë i turprohet Allahut subhanahu wa ta'ala, ai është që shpëton prej zjarrit edhe fiton xhenetin, domethënë me këtë që nuk është i ndashëm ose nuk i ndahet turpit. Dhe kur është, domethënë që i turprohet Allahut, ai largohet prej asaj që ka ndaluar Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot autori rahimahullah, gjithashtu kur njeriu e ka turpin më të fuqishëm, domethënë e mbron derin e tij, i largon të këqijat dhe të fliqurat dhe i përhapen ose i duken bukuritë dhe anët e mira ose cilësitë e mira atij. Kujt i mungon turpi, i mungon lumturia, dhe atij që i mungon lumturia ose gëzimi, ai është i padëshiruar të njerëzit edhe është i urryer. Dhe kështu vazhdon më në fund me një transmetim të një fjale nga Sufjan ibn Uyejna, rahimahullah, pra thot autori me zinxhirin e tij se ka thënë Sufjan ibn Uyejna, ka thënë Yahya ibn Ja'da, ka thënë idha ra'aita ar-rajula qalil al-haya'i fa'lam annahu madkhulun fi nasabihi. Domethënë kur ta shohësh njeriu pa turp, domethënë se ka pak turp, atëherë ta dish se atij i dëmtohet prejardhja. Domethënë edhe nëse është prej një prejardhje të mirë, për një familje të mirë, të respektuar, por është njeri i fliqt në gojë, në vepra, domethënë nuk e pengon turpi prej asnjë vepre, atëherë ta dish se ky neseb, domethënë prejardhje e mirë dhe e vlefshme, është e shkatruar. Kjo prejardhja ose lëvdata në bazë të prejardhjes është e humbur dhe e prishur. Pastaj në temën tjetër, tema e 7, është dhikrul hathi ala luzumit tawadu'i wa mujanabatul kibri. Domethënë nxitje për modesti dhe largim nga mendjemadhësia. Në fillim e transmeton hadithin, thot akhbarana Abu Khalifa qala hadathana Musa ibn Ismail at-Tabudhaki قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال me këtë zinxhir më thënë transmetohet nga Ebu Hurejra radhiyallahu anhu se ka thënë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë ma naqasat sadaqatun min mal wala zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza wala tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Domethënë sadakaja asnjëherë nuk e pakson pasurinë. Dhe falja ose përmes faljes Allahu vetëm ja shton robit të tij krenarin, dhe kur njeriu është modest për hir të Allahut, Allahu vetëm e ngre atë, domethënë e lartëson edhe më shumë. Ky është hadith sahih që transmeton Muslimi në Sahihun e tij. Pra këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur 3 çështje që u shkojnë njerëzve ndërmend, ose si i mashtron shejtani. Mendon se nëse jep sadaka do t'i humb pasuria, edhe paksohet me dhënien e sadakas, domethënë me kalimin e kohës shkon duke u paksu pasuria. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kjo nuk është e vërtetë. Kjo sadakaja asnjëherë nuk e pakson pasurinë. Përkundrazi, ajo është që e shton. Prandaj edhe zakati është emërtuar me këtë emër, zaka, që domethënë arabisht pastrim dhe shtim. Domethënë fjala zakat do thotë shtim. Pra dhënia e zakatit domethënë shtim i pasurisë. Edhe aty
fitohet bereqetin pasuri, edhe nëse është me numër pasuria e vogël, mirë po me bereqet dhe dobi është shumë e madhe, por edhe konkretisht edhe numri i pasurisë shtohet nëse njeriu e mëson veten që t'jape më shumë sadaka për Allahun subhanahu wa ta'ala. Pastaj tjetra çka mund t'i vijë ndërmend njeriut ose që e mashtron shejtani është nëse fal dhe nuk hakmerret, mendon se është i poshtrum. Edhe mendon se atëherë njerëzit do thonë është i dobët, nuk mundi me marr hakun e vet, ja fali se kishte dobësi, do thotë kështu është si mendojnë shumica e njerëzve. Mirë po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wala zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza. Do të thënë Allahu nuk i shton asgjë robit përmes faljes përveç se krenari, për më shumë. Do të thënë nëse është që fal, edhe kjo falja duhet të jetë për hir të Allahut, kur njeriu ka mundësi të hakmerret, por e le hakmarrjen dhe e fal gabimtarin për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë vetëm i ngrihet më shumë pozita tek Allahu, dhe kujt i ngrihet pozita tek Allahu, gjithashtu ngrihet edhe te njerëzit. Edhe do të thënë kjo falja, hakmarrja në atë moment duket si krenari në të dukshmen, mirë po është poshtrim për njeriu realisht. Falja duket si poshtrim në atë moment, mirë po realitet vetëm ja shton njeriu të krenarin dhe pozitën e lartë. Dhe thot, modestia ja shton më shumë, do të thënë ngritjen. Kush bëhet modest e ul veten për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Do thot wala tawada'a ahadun lillah. Do të thënë kur njeriu është modest, bëhet i thjesht, i përulshëm për hir të Allahut. Atëherë Allahu e ngre më lart. Se do të thënë nëse bëhet kjo modestia për diçka tjetër, do të thënë e bën për të fituar ndonjë interes dunjas ose për të lëvduar të njerëzit, për të thënë se është durimtar, modest e kështu me radhë, ajo nuk i sjell dobi. Do thotë edhe çështjet e moralit, edhe veprat më të mira, më të bukurat, nëse nuk janë për hir të Allahut, nuk janë të dobishme për njeriu. Edhe kjo modestia, kur njeriu është në pozitën që ka shtytës nga nefsi, që tregohet i fuqishëm edhe i madh e kështu me radhë, në atë moment për hir të Allahut tregohet i përulur edhe modest, i thjesht, atëherë kjo i bën dobi tek Allahu subhanahu wa taala edhe e ngre më lart. Do të thënë për secilën vepër të mirë, këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kushtzuar konkretisht, por kuptohet nga argumentet e Kuranit dhe Sunetit për çdo vepër, pa marrë parasysh sa është e mirë ajo vepër, nëse nuk është për Allahun, nuk bën dobi. Si ka pyet Aisha radhiyallahu anha për një person që ka qenë shumë bujar në kohën e xahiliyetit, me emrin Ibn Jada'an, i ka thënë ai ka qenë që shumë i ka nderu musafirt, udhëtarët, për shembull, i ka marrë në shtëpi, i ka nderu, i ka dhënë për të ngrënë, për të pirë, i ka ndihmu jetimat, i ka dhënë të varfërve kështu me radhë, edhe ka thënë a i bën kjo dobi tek Allahu. E ka pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la, do të thënë kjo nuk i bën dobi, edhe pse i ka bërë gjitha këto vepra. Për çfarë shkaku? Se nuk i ka pasur për Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe morali, kjo është pjesë e moralit mirë. Morali i mirë duhet të jetë për hir të Allahut. Por para kësaj duhet të jetë tauhidi. Do të thënë nuk i bën dobi asnjë njeriu, asnjë vepër nëse nuk ka tauhid. Nëse do thotë nuk është që adhuron vetëm Allahun, i bën shirk Allahut subhanahu wa taala, pa marrë parasysh çfarë vepre bën, ajo nuk i sjell dobi tek Allahu. Se gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur është pyetur cila është vepra që më shumti i fut njerëzit në xhennet, ka thënë taqwallahi wa husnul khuluq. Do të thënë takwaja, ruajtja, pra që ta adhuroj vetëm Allahun dhe të ketë veprat për Allahun, dhe morali i mirë.
Këto janë dy elemente që e fusin njeriu në xhennet me siguri. Do thot. Kurse përket Ibn Xad'an, që i ka bërë gjitha këto vepra të mira, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk i bën dobi li'annahu lam yaqul yawman qattu, sepse ai asnjëherë, asnjë ditë nuk ka thënë Rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Do të thonë Zoti im, mi fal mëkatet në ditën e gjykimit. Sepse nuk ka besu ndoshta në ditën e gjykimit, ose edhe nëse ka besu në ditën e gjykimit dhe ka lut tjetër kanë përveç Allahut, do të thonë nuk i bën dobi asnjëra prej veprave. Prandaj këtu ka thënë kur njeriu është modest për hir të Allahut, sepse shpesh herë shohim, do të thonë biznes ose në vendin e punës që njeriu tregohet modest, mirë po kjo nuk është natyrë, nuk është moral i natyrshëm i tij. Është vetëm për interesin momental që e ka. Atëherë bëhet sigur durimtar ndaj klientit për shembull, ose modest me sjellje të mirë. Kjo është për interesat e dunjas, kurse kur njeriu është modest për hir të Allahut dhe largohet prej mendimatësisë për hir të Allahut, atëherë Allahu e ngre edhe në dunja dhe në ahiret. Thot Imam Abu Hatim rahimahullah, al-wajibu 'ala al-'aqili luzumu at-tawadhu'i wa mujanabatu al-kibri. Do të thonë njeriu i mençur duhet gjithmonë të jetë i stolisur me modesti dhe të largohet prej mendimadhësisë. Dhe nëse nuk kish pas modestia ndonjë cilësi tjetër për cilën lëvdohet, përveç se njeriu sa më shumë që është modest, aq më shumë i ngrihet pozita, atëherë do të kish mjaftu për të mençurin. Pra, ky hadith, pasi thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me modesti ngrihet njeriu. Atëherë njeriu i mençur duhet ta përdor modestin për hir të Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot, wat tawadhu'u tawadhu'an. Keni kujdes, do të thonë, ka kjo modestia është dy lloje. Do thot dy llojesh, njëri që është i lëvduar dhe tjetri i qortuar. Do të thonë ka modesti të lëvduar dhe modesti të qortuar. Modestia e lëvduar është largimi prej arrogancës ndaj robërve të Allahut dhe largimi prej nënçmimit të njerëzve. Do të thonë, kjo është modesti që është për hir të Allahut, nuk e nënçmon askënd, nuk bëhesh arrogant ndaj askujt, po bëhesh i thjesht, i lehtë, si do të flasim më vonë. Do të thotë kjo është modestia e lëvduar, dhe modestia e qortuar është huwa tawadhu'u al-mar'i lidhi ad-dunya raghbatan fi dunya. Do të thonë kur njeriu i bëhet modest ose i përulshëm, njeriu që ka diçka prej dunjas, kur duke kërkuar dunjan e tij. Do të thonë një i varfër që nuk ka iman të sakt edhe nuk ka moral, do të thonë si sheriatik, shkon te pasaniku, bëhet shumë i përulshëm, i modest, i vogël, për të fitu prej pasurisë së tij. Ose njeriu që i ka dëshirat e pozitave të dunjas, shkon te ata që kanë pozit, ose te ata që kanë pushtet, edhe bëhet shumë i përulshëm, i përshtatet me çdo gjë, atij, do të thonë, që ka pushtetin në dorë, që të fitojë ndonjë pozit, ose të fitojë diçka prej dunjas. Kjo modesti është e qortuar, edhe është haram. Do të thonë modestia vetëm për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe të jetë modestin ndaj secilit, do të thonë ai që ka pushtet ose ka autoritet, respekt mesin e njerëzve, respektohet. Do të thonë kjo është mençuri. Po ai që është i dobët, i varfër ose i paaft për diçka, gjithashtu njeriu e llogaritat si vëlla, si të afërt, do të thonë që duhet t'i ndihmoj. Kjo është modestia për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe nuk shkon vetëm pas atyre, do të thonë të bëhet arrogant ndaj të dobëtve dhe i vogël dhe i dobët ndaj të fuqishmëve. Dhe thot autori rahimahullah, njeriu i mençur i largohet, do thot i largohet modestisë së qortuar në secilën situatë, dhe nuk i largohet asnjëherë modestisë së lëvduar.
Pra çdo herë njeriu i mençur e di kur duhet të jetë modest dhe nuk e leket modestia asnjëherë dhe gjithashtu e di se që modestia për interesat dunjas nuk duhet të zbatohet asnjëherë. Pastaj transmeton me zinxhirin e tij nga Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, i cili thot inna ar-rajula idha tawada'a lillahi rafa'a Allahu hakamatahu. Do të thonë kur njeriu bëhet modest për hir të Allahut, Allahu është për qëllim ja ngre pozitën, por shprehja është sigur me thënë ja ngre mjekrën. Pra kur njeriu e ul kokën, do të thonë edhe kur i thuhet se drejtohu, edhe ja ngre mjekrën, do të thonë që bëhu krenar. Pra në këtë mënyrë e ka përshkruar Omeri radhiyallahu anhu që njeriu sa më kokulur të jetë para Allahut subhanahu wa taala, Allahu ja ngre kokën më lart, edhe e bën më krenar. Pastaj thot, pra vazhdon Omeri radhiyallahu anhu, i thot in ta'ish na'ashaka Allah, do të thonë drejtohu ose freskohu, Allahu dhën freski dhe lumturi. Thot, ky njeri në vetveten e tij është i vogël, kurse në sytë e njerëzve i madh. Dhe do të thonë kjo është se njeriu gjithmonë veten e sheh se është i vogël. Edhe e sheh se do thotë unë nuk jam i aftë si të tjerët për shembull, ose e sheh që unë nuk kam dituri si ka dituri filani, ose nuk bëj ibadet si bëjnë këta vëllezër e kështu me radhë. Do të thonë çdo herë vetveten e sheh më i vogël. Atëherë Allahu bën që në sytë e njerëzve të jetë më i madh. Wa idha takabbara al-'abdu wa 'ada tawrahu wahasahu Allahu ila al-ard. Nëse robi bëhet mendje madh, edhe i tekalon kufit e tij ose te kalon pozitën e tij, Allahu e ul në tokë. Do të thënë e bën edhe më të poshtruar. Wa qala akhsa'aka Allah, do të thënë i thuhet hesht ose largohu, Allahu të largoft. Ai në vetvete është i madh, kurse në sytë e njerëzve është i vogël. Do të thotë që bëhet mendje madh, e sheh veten se është më i miri, mirë po njerëzit nuk e vlerësojnë ashtu si mundohet ai të paraqitet. Do thotë kur mendon për vete se është më i miri, më i ditshmi, më i fuqishmi, kjo praktikisht, do të thënë nëse e shohim, e bën më të pavlefshëm në sytë e njerëzve. Por kur njeriu është modest për hir të Allahut, është në pozitë më të lartë në sytë e njerëzve. Pra thot autori, do të thonë modestia e ngre njeriu, ja ngre pozitën njeriut dhe e madhështon atë, edhe ja shton më shumë nderin dhe vlerësimin. Dhe pastaj thot, modestia për hir të Allahut është dy llojesh. Do të thonë tani folëm për dy llojet e modestisë në përgjithësi. Lloji i parë që është modesti për hir të Allahut, kurse kjo lloji i parë, lloji i dytë duhet gjithmonë ti largohesh, edhe gjithmonë ta pastrosh veten nga ai lloj modestisë, kurse modestia që është e lëvduar, që është për hir të Allahut, është një thot kur do të thënë lloji i parë i modestisë është modestia kur robi bën vepra të mira, edhe bën ibadete. Nuk i rritet mendja me ato që i ka bërë, as nuk e sheh veten se ka arritur diçka, por do të thënë e di se kjo e mirë ka qenë dhunti dhe dhurat prej Allahut subhanahu wa taala. Do të thënë kjo është shumë e rëndësishme. Modestia për Allahun është kur e bën veprën e mirë, ta dish se këtë vepër të mirë e ke bërë me sukses nga Allahu. Edhe mos thot njeriu, do të thënë se unë jam shumë i devotshëm ose unë kam bërë shumë ibadet, Allahu duhet të më shpërblej. Duhet ta di se këtë vepër që e ka bërë ka qenë gjithashtu dhunti nga Allahu. Siç ta ka dhënë Allahu dhuntinë e shëndetit dhe ta ka dhënë dhuntinë e pasurisë, gjithashtu ta ka dhënë dhuntinë e faljes namazit. Edhe për atë gjithashtu duhet të falenderohet Allahu. Atë nuk i mbetet njeriu pse të ketë vetpëlqim. Por këtë mirë ja përshkruan Allahut subhanahu wa taala. Dhe modestia tjetër është që njeriu e nënçmon veprimin e vet. Do të thonë pa marrë parasysh sa e bën ibadetin të plot ose të gjatë ose të bukur, e diti se Allahu meriton më shumë. Do të thënë nuk e ke kry
detyrën ndaj Allahut subhanahu wa taala. Do thënë, prandaj këto dy aspekte, një e di se atë mirë që e ke bërë ka qenë dhunti nga Allahu, edhe dyta e di se atë që e ke bërë ka mangësi, edhe është e dobët. Dhe patjetër se dikush tjetër, nëse e krahasohesh me dikën tjetër, do të shohësh se e ka bërë më mirë atë vepër, më mirë atë dhikr, për shembull, më mirë atë namaz, më mirë atë agjerim, e bën dikush tjetër, edhe kështu njeriu e largon vetpëlqimin dhe mendimadhsinë nga vetvetja. Prandaj në fund secilit ibadet bën istighfar, kërkon falje Allahut për mangësitë që i ka pas në atë ibadet. Pastaj transmeton me zinxhirin e tij autori rahimahullah nga Abdullah ibn Bekr ibn Abdullah al-Muzani, thot se më ka thon Abdullah ibn Bekr, më ka thon babai im Bekr ibn Abdullah al-Muzani, ja bunayya law lam ahdhur al-mawsim la rajawtu an yughfara lahum. Ka thon hax, do të thënë në ditën e Arafatit ose në përfundimin e haxhit, ka thonë, o biri im, mos më pas qenë unë prezent, do të kisha shpresu që Allahu do t'u afalet gjithë haxhilerëve, do të thënë, ja pranon haxhin dhe u afal mëkatet. Mirëpo e ka llogaritur veten se është i dobët dhe mëkatar, dhe kjo është cilësia e besimtarit, që si ka thënë Hasan al-Basri, besimtari i sinqert e bën veprën e mirë, e bën bashkë, do të thonë veprën e mirë me frikën, kurse munafiku bën vepra të këqija dhe ka siguri. Edhe si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, alladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, do thotë ata që i bëjnë veprat e tyre, që i bëjnë dhe zemrat i kanë të friksuara se do të kthehen te Zoti i tyre. Edhe kanë thonë sahabët, a janë ata që vjedhin dhe bëjnë zina, do të thonë dhe friksohen se do të dënohen? Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo, ata janë që falen, agjerojnë, bëjnë haxh dhe friksohen se nuk do të pranohen veprat e tyre. Do të thënë besimtari është gjithmonë modest para Allahut subhanahu wa taala. Pastaj transmeton autori nga Mujahidi rahimahullah, do të thënë imami i tefsirit prej tabiinëve, nxënësi Abdullah ibn Abbasit, se për ajetin wa kanu lana khashi'in, ka thonë, do të thënë ata ishin me khushu ndaj nesh. Ka thonë mutawadi'in, do të thënë ishin modest. Pra kur thot në ajet Allahu yad'unana raghaban wa rahaba, do të thënë ata na luteshin me shpresë dhe me frikë. Do të thënë me shpresë në shpërblim dhe frikë nga dënimi. Wa kanu lana khashi'in, edhe ishin me khushu, me këtë frikë respekt. Ka thonë Mujahidi se qëllimi është kanë qenë modest, kur e kanë bërë ibadetin, do të thënë kanë qenë modest para Allahut subhanahu wa taala. Thot autori rahimahullah, njeriu i mençur duhet të largohet nga mendemadhësia, sepse mendemadhësia ka shumë elemente të qortuara. Do të thënë tani, siç ka thënë në fillim autori, se i tregon cilësitë që i mençuri duhet t'i përvetsoj dhe ato cilësi që duhet t'i pastroj. Do të thënë e përmend të mirën dhe të keqen, prej cilës duhet të largohet. Edhe tani për ta kuptuar mendemadhësinë dhe ligësinë e mendemadhësisë, thot ka do të thënë ka disa cilësi, thot janë 3 që e bëjnë të dëmshme mendemadhësinë. Një, se kur njeriu është mendemadh, ka vetpëlqim. Do të thënë patjetër se mendemadhësia në realitet është pasojë e vetpëlqimit. Do të thënë njeriu t'i duket vetja se është dikush, pastaj fillon t'i nënçmojë të tjerët, edhe mendon se ata nuk janë dikush, do të thënë nuk janë si ai. Dhe ky vetpëlqim, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vetpëlqimi i ha veprat e mira ose i djeg veprat e mira si zjarri i drut. Do të thënë nuk i mbetet njeriu asnjë vepër e mirë nëse e pëlqen vetveten. Pastaj ka thënë vetia tjetër ose dëmi tjetër i mendemadhësisë është se i nënçmon njerëzit, i nënçmon të gjithë të tjerët dhe
mjafton, që njeriu të cilin Allahu e ka nderuar me iman, i ka dhënë iman, edhe ai bëhet i atill që i nënçmon të tjerët, atëherë kjo tregon se ai del prej kufive ku ja ka caktuar imani i tij. Dhe dëmi i tretë, ky është dëmi më i madh, këta dy lidhen me vetveten dhe me njerëz të tjerë. Vetpëlqimi dhe nënçmimi i njerëzve janë, që lidhen me krijesat, kurse dëmi i tretë është më i madhi. Ai ka të bëjë me Allahun subhanahu wa ta'ala, sepse thot mendemadhësia është sikur mu shty me Allahun në cilësitë e tij. Sepse madhështia, krenaria, mburrja janë cilësitë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe ka thënë Allahun hadith qudsi, al-izzu ridai wal kibriya'u, ose al-izzu izari wa al-kibriya'u ridai. Krenaria ose mburrja është izari im dhe madhështia ose madhëria është ridaja ime. Atëherë kush mundohet t'i marrë këto rroba, e dënoj, adhabtuhu. E dënoj me zjarr. Edhe kjo është, thot se ky njeri është i urryer tek Allahu. Mundohet të marrë një cilësi që i takon, ose këto dy cilësi, që i takojnë vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu është i madhi, i madhrishmi, i madhështori, kurse krijesa është e vogël dhe e përulur ndaj krijuesit të vet, subhanahu wa ta'ala. Edhe nëse e bën këtë vepër, atëherë dënohet në zjarrin e xhehenemit. Pastaj thot një poezi që e ka thonë një poet, thot autori rahimahullah, "Attihu mafsadatun lid-dini manqasatun lil-aqli muhlikatun lil-'irdi fantabihi la tashrahanna fa inna adh-dhulla fi ash-shirahi wal-'izza fi al-hilmi la fi at-tayshi was-safahi." Kjo çmenduria me mendemadhësi, humbja, e vetvetes duke llogarit veten shumë të madhe, është shkatruese për fenë, dëmtuese për mendjen dhe demaskuese e moralit, nderit. Me mendemadhësi, njeriu e dëmton fenë e tij, e pakson fenë, duke qenë mendemadh. Dhe gjithashtu e dëmton mendjen, mençurinë dhe kuptimin, duke ushit me këtë mendemadhësi, Allah na ruajt, dhe është që e shqyen perden e nderit. Duke qenë njeriu mendemadh, atëherë njerëzit fillojnë të flasin për ta dhe t'i tregojnë mangësitë e tij, edhe atëherë është i demaskuar para njerëzve. Pra thot mos u bëj mendjemadh, sepse se poshtrimi është në mendemadhësi, kurse ngritja dhe mburrja është në mençuri, në maturi dhe në përulësi. Pastaj transmeton me zinxhirin e tij nga Khalid al-Barmaki, thot ash-sharifu idha taqarra'a tawada'a. Thot njeriu i ndershëm, i vlerëshëm, nëse fiton dituri dhe bën ibadet, thot ai bëhet më modest. Waddani'u, kurse njeriu i poshtër, i ult, është kur mëson dituri ose bën ibadet, bëhet mendjemadh. Dhe thot Imam Abu Hatim rahimahullah, la yamtani'u min at-tawadhu'i ahadun. Do të thënë askush, pra që është i mençur, nuk e refuzon modestin, sepse modestia sjell shpëtim, e sjell afërsinë e njerëzve, e largon urrëtitjen dhe zilin, i largon të këqijat, do të thënë në raporte mes njerëzve. Edhe rezultati i modestisë është dashuria, kurse rezultati i t'jesh i kënaqur me atë që ta ka dhënë Allahu është rahatia. E kështu, do të thënë, përmend disa cilësi të tjera. Pastaj transmeton me zinxhirin e tij nga Ibn Uyayna, Sufjan ibn Uyayna rahimahullah, se ka thënë: "Law qila akhriju khiyara hadhihi al-qarya la akhraju man la na'rif." Thot, nëse thuhet
nxirrini më të mirët e këtij vendi, pra pasi ai ka jetuar në Mekë, nëse thuhet nxirrni më të mirët e banorëve të Mekës, do t'i nxjerrin njerëz që nuk i njohim. Domethënë kush janë më të mirët? Ata që janë më modest, që nuk punojnë për famë dhe popularitet, domethënë ata janë më të mirët në realitet. Pastaj ka thonë autori, domethënë një poezi që e ka thonë Al-Kuraizi, "Wala tamshi fawqa al-ardi illa tawadu'a, fa kam tahtaha qaumun hum minka arfa'u. Fa in kunta fi 'izzin wa khairin wa man'atin, fa kam mata min qaumin hum minka amna'u." Domethënë kjo është një fjalë shumë e urtë, me të vërtetë mensuri e madhe dhe poezi shumë e bukur, thot hec nëpër tokë me modesti dhe dije se nën të ka njerëz që kanë qenë më të lartë se ti. Domethënë në tokë kanë hi ata njerëz që kanë qenë me pushtet, me famë, me krenari, me pasuri të madhe. Atëherë pse ti përmi këtë tokë me hec me mendemadhsi? Nëse thot fa in kunta fi izzin wa khairin wa man'a, nëse ke krenari, pozit të mira, domethënë pasuri dhe ke ushtri që të mbrojnë, atëherë dije se sa njerëz kanë vdekur që kanë pas edhe ushtri më të fuqishme. Domethënë kanë pas më shumë fortifikime edhe mbrojtje, mirë po janë të gjithë nën tokë. Pastaj ka thonë, transmeton me zinxhir nga Yusuf ibn Asbat, që ka thonë këtë poezi, "Wa kafa bi multamisi at-tawadu'i rif'atan wa kafa bi multamisi al-'uluwi safalan." Domethënë mjafton kur njeriu e kërkon modestin, kjo i mjafton që të jetë krenar dhe i ngritur. Dhe kur njeriu e kërkon ngritjen, mjafton që të jetë i postruar dhe i ulur. Pastaj thot mirë, kjo të transmetohet nga Husaini, domethënë Muhammad ibn Husain ibn Ali radhiyallahu anhuma ka transmetuar se babai i tij ka bërë haxh 10 herë dhe ka ecur në kamp, edhe pse ka pasur deve të mira që kanë ecë bashkë me ta. Domethënë ka treguar se nuk i ka penguar që të ecin në kamp ose të hipin gomar, për shembull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka udhëtuar me gomar, edhe me mushk, edhe me kal, edhe me deve, me gjitha, domethënë nuk ka treguar mendemadhsi ndaj ndonjërs prej tyre. Edhe kanë ecur në kamp gjithashtu, edhe kjo nuk është poshtrim, por është modesti që e ngre njeriu më shumë. Kjo qëllimi për këtë është, nuk është qëllimi se me shku në haxh në kamp, domethënë ka diçka dhe një veçori të veçantë, por se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shku me deve, nuk ka ecur në kamp, edhe gjithashtu rritet e haxhit në disa raste i ka bën kamp, disa me deve. Por qëllimi është se njeriu nuk ban mu tregu mendje madh arrogant ndaj asnjë pune në dunja. Domethënë ato që janë të ndershme dhe të lejuara sipas shariatit të Allahut. Pastaj ka thonë gjithashtu, thot autori rahimahullah, për vlerën e modestisë tregon disa çështje, edhe thot wa ma ra'aytu ahadan takabbara ala man dunahu illa ibtalahu Allahu bidhillati liman fawqahu. Domethënë çdo herë kur dikush tregohet mendje madh ndaj atij që është poshtë tij, Allahu e sprovon që të postrohet para atij që është mbi të. Domethënë nëse e sheh njeriu dikon më të varfër dhe e postron, patjetër se Allahu do ta sprovoj që të vijë një më i pasur se ky dhe ta postrojë ata, ose në pozitë ose në dituri. Domethënë prandaj asnjëherë nuk ka dobi nga mendemadhësia. Dhe ka thënë më vonë, thot njeriu i mençur kur e sheh dikon që është më plak, është modest ndaj tij dhe thot ky më ka parakaluar me islam. Domethënë është në islam më shumë se unë. Dhe kur e sheh dikon që është më i vogël se ai në moshë, më i ri se ai, atëherë thot, gjithashtu është modest dhe thot,
unë kam bërë më shumë mëkate se ky. Do të thënë, kur e sheh më plakun, thot ka bërë më shumë vepra në islam se unë, kur e sheh më triun, e akuzon vetveten. Do të thënë, në çdo rast njeriu i mençur bëhet modest para secilit lloji të njerëzve. Dhe thot njeriu i mençur nuk e do nënçmimin e askujt, sepse do të thënë këtë mënyrë, si thamë, largon perden e vet, dhe dega që i është hequr lëvozhga, është degë që prishet edhe thahet. Do të thënë, nëse nuk ka njeriu diçka që i mbron nderin, atëherë është i padëshiruar. Pastaj transmeton nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma me zinxhir, do të thënë autori rahimahullah deri te Abdullah ibn Abbas, thot se ka thënë lau bagha jabalun ala jabalin ladakka Allahu al-baghiya minhuma. Do të thënë, nëse ishte tregu arrogant një mal ndaj një mali, kishte tregu me ndjemadhsi një kodër ndaj një kodre, Allahu do ta kishte shembur atë kodrën që është me ndjemadhe. Do të thënë, atë që bën arrogancë, do ta kishte shem dhe do ta kishte përulur, do ta kishte nënçmuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të thënë, njeriu, si u tha më herët, se njeriu asnjëherë nuk kërkon që t'jetë i lëvduar ose t'jetë i çmuar në mesin e njerëzve. Nuk kërkon, njeriu i mençur nuk kërkon vlerësim nga njerëzit. Pse është kështu? Pasi njeriu i sinqert, do të thënë për njeriu e sinqert, si lëvdata, si sharja janë të njëjta. Do të thënë njeriu i sinqert punon për ta kënaqur Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe njeriu i sinqert, secili njeri në realitet, secili njeri e di dobësinë e vet. Mirëpo ka njerëz që mundohen ta mohojnë. Edhe kurse dobësinë e di, dhe njeriu e di, nëse është i sinqert, e di se ka mangësi në ibadetin e tij ndaj Allahut, në veprat që i ka obligim t'i bëj, ka dobësi. Dhe po ashtu njeriu i ditur e di se ka mangësi në diturinë e tij. Prandaj, nëse e lëvdon dikush, kjo nuk ja shton mendjemadhsinë, do të thënë që të gëzohet pse e kanë lëvdu. Edhe po ashtu e di njeriu se në cilin nivel është, dhe nëse dikush e shan edhe nënçmon, nuk ofendohet, sepse e di se nuk është ashtu si janë duke thënë njerëzit. Prandaj as nuk e kërkon lëvdatën, as nuk trembet nga kritika, njeriu i mençur. Dhe për këtë shkak, do të thënë, ai është që i ka fitu këto cilësi të bukura, do të thënë me modesti, si e ka lëvdu Allahu subhanahu wa ta'ala. Këtë cilësi ka thënë: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Do thotë robërit e Allahut, robërit e vërtet dhe të mirë të Allahut janë ata që ecin nëpër tokë me modesti. Dhe nëse u drejtohen ignorantët, do të thënë u flasin diçka ofendime dhe fjalë me ignorancë, vetëm thonë fjalë të mira. Thonë, do të thënë, fjalë të paqes dhe të shpëtimit. Nuk thonë, nuk e kthejnë të keqen me të keqe. Domethënë kjo është cilësia që e ka lëvdu Allahu subhanahu wa ta'ala. Kemi edhe një temë tjetër, dhe është mirë ta përfundojmë ose ta fillojmë, të paktën është edhe një temë që ka të bëjë me sjellje që e shkaktojnë dashurinë e njerëzve. Pra istihbab. Pra është e pëlqyeshme në Islam që t'jesh i dashur të njerëzit, pa bërë ndonjë mëkat. Domethënë, bërja e shkaqeve ose sjelljeve ose veprimeve që me to e fiton dashurinë e njerëzve. Mirë po, me këtë përjashtim, jo duke bërë mëkat, sepse ka disa raste që njerëz që tregojnë, domethënë të jenë të pranuar të njerëzit dhe që t'i duan njerëzit, bëjnë edhe mëkate, nuk ja prishin. Mjafton si mëkat vetëm nëse nuk urdhëron për të mira dhe nuk ndalon nga të këqijat. Domethënë ja bën qefin secilit. Kjo është mëkat
dhe nuk lejohet. Kurse shkaktimi i dashurisë së njerëzve, do thotë me sjellje të mira, me buzëqeshje që do të përmenden, me dhurata, duke qenë i lehtë në shoqëri, do të thënë ajo është diçka që kërkohet në Islam. Dhe në fillim e ka përmendur hadithin, pra me zinxhirin e tij thot: Akhbarana Ahmed ibn al-Hasan ibn Abd al-Jabbar bi Baghdad. Do të thënë këtë hadith e ka marrë në Bagdad nga Ahmed ibn al-Husayn ibn Abd al-Jabbar. thot, ai ka thënë haddathana Yahya ibn Ma'in, qala haddathana Abda ibn Sulaiman an Hisham ibn Urwa an Musa ibn Uqba an Abdullah ibn Amr al-Audi an ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Do thot Abdullah ibn Amr al-Audi, e kemi përmendur në raste të tjera, transmeton nga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Yahrumu 'ala an-nari kullu hayyinin layyinin qaribin sahl." Do thot, është haram për zjarrin e xhehenemit. E ka të ndaluar ta djeg këtë njeri që është i lehtë, i këndshëm, i afërt dhe po ashtu, do të thënë i lehtë në shoqërim, se në gjuhën arabe hayyin dhe layyin, do të thënë është i lehtë, i butë, i afërt dhe i dashur. Do thotë me këto cilësi ai njeri është i shpëtuar prej zjarrit të xhehenemit. Si tham, kjo tregon me tauhid, sepse pa tauhid nuk bën dobi. Edhe kush e di se çfarë morali me pas njeriu, edhe kush e di se çfarë këndshmërie, do të thënë shoqëri me ta, pa tauhid, pa e veçuar Allahun me adhurim, nuk bën dobi. Pra si tham se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo që i fut njerëzit në xhennet është një herë takuaja, do të thënë që t'i ruhet Allahut nga çdo shkak që shkakton zemrimin e tij dhe nuk ka punë më të keqe se sa shirku. Do thotë ruhet nga çdo gjë që ka ndaluar Allahu dhe i bën ato që ka urdhëruar Allahu. Kjo është elementi i parë, dhe elementi i dytë është morali i bukur, morali i lartë është që e fut njeriu në xhennet. Kurse këtu thotë që morali i lartë është gjithashtu shkak që xhehenemi ta ketë të ndaluar atë njeri. Do të thënë që nuk hyn në xhehenem ai njeri që ka cilësi të larta të moralit. Thot njeriu i mençur e ka për detyrë që të bëhet i dashur të njerëzit, duke qenë me moral të bukur dhe të lartë, edhe duke u larguar nga moralet e këqija, nga sjelljet e këqija, sepse morali i mirë i shkrin gabimet dhe mëkatet. Edhe nëse ka bërë mëkate njeriu, do të thonë, për shkak të moralit mirë, falen më shumë se sa e shkrin dielli akullin. Do të thonë, morali i mirë i shkrin mëkatet më shumë se e shkrin dielli akullin. Dhe kurse morali i keq i prish veprat, siç e prish uthulla mjaltën. Do të thonë, nëse hidhet në atë mjaltën e ëmbël dhe të këndshme dhe të mirë, edhe te këto veprat e mira që i ka bërë njeriu, hidhet pak morali i keq, do të thonë, atëherë prishen ato, siç thuhet në shembull te fjala e popullit, si ajo lopa që jep shumë qumësht edhe më në fund me një shkelm e derdh gjithat, do të thonë nuk ka dobi prej saj. Edhe njeriu ka mundësi që bën vepra të mira, mirë po me moralin e keq i prish ato. Si është një prej moraleve të këqija, vetpëlqimi dhe mendjemadhësia. Edhe nëse njeriu bën ibadet, edhe pastaj i thot vetes mashallah, do të thonë, thot se shumë un jam ibadetxhi shumë i madh, ato prishen, digjen, ose i nënçmon njerëzit, dhe kështu do thotë çdo moral i keq është që i prish veprat e mira. Thot në një poezi, ka thënë poeti: "Khaliqin nase bi khuluqin hasan, la takun kalban ala an-nasi tahir. Walqahum minka bi bishrin walqahum minka bi bishrin thumma sun anhum irdaka min kulli qadir." Do thot, sillu me njerëzit me moral të mirë dhe mos u bëj ndaj njerëzve si qenë që le, por takohu me njerëzit me fytyrë të buzëqeshur dhe ruje nderin tënd nga çdo gjë që nuk i pëlqen, do të thënë njerëzve. Ruje nderin
Thotë, këtu janë përmendur disa morale të mira, njëherë fillimi është pjesë e hadithit, wa khaliqin nase bi khuluqin hasan. Do të thonë, sillu me njerëzit me sjellje të bukur, me moral të lartë. Dhe mos u bëj si ai qeni që i le njerëzit, nuk i le të qetë. Do të thonë, askush nuk e dëshiron afërsinë e tij, kur do të thonë vetëm lejnë edhe sulmon, por takohu me njerëzit me buzëqeshje, sepse kjo qëndrimi i vrentur, mrolja, do të thonë ndaj njerëzve vazhdimisht, tregon moral të ulët, edhe tregon nivel të ulët të mendjes dhe logjikës. Kurse njeriu i mençur dhe njeriu i moralshëm është i këndshëm që në pamjen e parë, do të thonë me buzëqeshje dhe po ashtu thotë ruan nderin nga ajo që është e fliqt. Do të thonë nuk bën diçka që njerëzit me ta t'ja njollosin nderin e tij. Pastaj transmeton me zinxhirin e tij nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma se ka thënë inna ar-rahima tuqta. Dhe lidhjet familjare këputen. Donjëherë, edhe pse për shembull ke vllajin nga nana dhe baba, mirëpo largohet, edhe nuk intereson për ty. Wa inna an-ni'ama tukfar, edhe bamirësi, do thotë këto dhuntit, do të thonë nëse i jep dikujt, i jep dhurata, i jep sadaka, i jep ndihma, i jep shtëpi për shembull, shpesh herë mohohen ato, do të thonë të mirat që u bën njerëzve, i mohojnë. Walam ara mithla taqarubil qulub. Mirëpo nuk ka asgjë më të fuqishme se afrimi i zemrave. Do të thonë kur bën që ja fiton zemrën njeriu, atëherë, do të thonë kjo mbetet e përhershme, se si ka thonë një tjetër poet, ahsin ilen nasi tasta'bid qulubahum. Do të thonë bëhu i sjellshëm i mirë, bamirës ndaj njerëzve, dhe kështu do t'ua robrosh zemrat, fa talama sta'bada al-insana ihsanu. Se shumë herë, do të thonë çdo herë në këtë mënyrë bamirësia e robron njeriu. Pra nëse je i sjellshëm, i mirë, i afërt, i afron zemrat, kjo nuk humb. Kurse të tjerat lidhje, do të thonë humbin shpejt. Pastaj transmeton nga Fudail ibn Iyad se ka thonë idha khalat fa khalid hasan al-khuluq. Nëse do të shoqërohesh me dikant, të përzihesh me dikant, përzihu me njerëz me moral të lartë, sepse ai thret vetëm për të mira. Dhe njeriu që shoqërohet me njerëz të moralshëm është i qetë dhe i rahatuar. Dhe mos u shoqëro me njerëz me sjellje të keqe ose me moral të keq, sepse morali i keq thret për të këqija dhe shoqëruesi me atë që ka moral të keq është çdo herë në vështirësi. Do të thonë asnjëherë nuk je rahat me njeriu që për shembull zemrohet pa shkak dhe shpejt, ose atë që t'i harron të mirat, ose atë që nuk të harron sekretin, nuk je rahat prej tij asnjëherë. Pra shoqërohu me atë që ka moral të lartë, edhe me ta, ai t'udhëzon drejt të mirës dhe gjithashtu je i qetë me ta. Nuk lodhesh, do të thonë, prej shoqërisë me ta, kurse njeriu që ka moral të keq gjithmonë të lodh. Edhe pastaj ka thonë pra Fudail ibn Iyad, më mirë do të kishte qenë të shoqërohem me një mëkatar me moral të mirë, do të thonë njeri që ka gjunahe, mirë po e ka moralin e lartë, më mirë, se sa një njeri që duket shumë i devotshëm, por e ka moralin e keq. Sepse, si tham, morali i keq i prish ato veprat e mira, dhe kur njeriu në vetvete, ndoshta nuk bën shumë ibadet, mirë po ai me moralin e tij të lartë, është i lehtë për njerëzit. Atëherë njerëzit e duan, kurse ka mundësi dikush të jetë ibadetxhishëm i madh, ndoshta falet gjithë natën, mirë po në mëngjes kur t'i shohë njerëzit, i nënçmon, i shan, i ofendon, edhe bëhet i rand për ta, atëherë nuk e duan, ju duket njeri i rand. Pastaj transmeton me zinxhir nga Hamad ibn Salama, se ka thonë as-sawmu fil bustan min ath-thiqal, do të thonë agjerimi në piknik është diçka e vështirë. Do të thonë nëse njeriu do të thonë dalin një shoqëri për një udhëtim ose një piknik,
edhe kuptohet se në piknik bëhen ushqime kështu me radhë, edhe njëri aty bëhet unë jam duke agjeru. Domethënë kjo është moral që e rëndon shoqërinë. Domethënë edhe është e vështirë për të tjerët. Kjo varet prej situatës, domethënë nuk do të thotë çdo herë njësoj, se ndoshta dikush për shembull ka përjashtim. Mirëpo në përgjithësi kjo është prej këtyre llojeve të vështirësimit të shoqërisë, mu bë i rand në shoqëri. Kjo nuk duhet në moralin islam. Morali i mirë është farë e fitimit të dashurisë. Domethënë, sigur kur e mbjell farën për ta fituar, e mbjell një farë, e mbjell farën e mollës për të fituar mollë, farën e domates për të fituar domatë. Morali i mirë është farë e dashurisë. Domethënë që e mbjell në zemrat e të tjerëve edhe i fiton frytet e kësaj dashurie. Kurse morali i keq është farë e urrejtjes. Domethënë sjellja e keqe, morali i vrazhd e kështu me radhë është farë e urrejtjes. Edhe kush e ka moralin e mirë, e ka mbrojtur nderin e tij, e ka mbrojtur fen. Pra, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo është synim i besimtarit. Domethënë që ta ketë fen e mbrojtur dhe ta ketë nderin e mbrojtur. Si ka thënë, kush ruhet prej punëve të dyshimta, e ka mbrojtur fen dhe nderin e tij. Dhe mbrojtja e nderit është synim i prej synimeve sheriatike. Kurse ai që ka moralin e keq, domethënë e ka demasku, e ka heq perden e nderit të tij. Sepse morali i keq sjell, domethënë, ndjenja të këqija në shpirt, edhe ndjenjat e këqija kur plotësohen, kur domethënë ngarkohen në zemër, sjellin urrejtje edhe armiqësi. Kurse armiqësia, domethënë, nëse armiqësia bëhet ndaj dikujt që është njeri i fesë edhe njeri i mirë, atëherë kjo e çon njeriu drejt xhehenemit. Përveç nëse do Allahu ta mëshirojë dhe ta përmirësojë gjendjen e tij. Pastaj transmeton nga Imam Zuhri rahimahullah se ka thënë, a ka ndonjë lloj përfitimi nga morali i keq? Domethënë nuk ka kur një të mirë nga sjellja e vrazhd e kështu me radhë. Atëherë njeriu i mençur pse të bëhet, domethënë, i pakëndshëm për njerëzit, edhe me moral të keq dhe me ashpërsi e kështu me radhë, do thotë se nuk sjell. Imam Zuhri, pra imam i tabinëve, thotë morali i keq nuk ka asnjë të mirë. Pastaj ka thënë një poezi, lil khairi ahlun la tazalu wujuhuhum tad'u ilayhi. Tuba liman jaratil umuru as-salihatu ala yadayhi. Do thotë e mira ka njerëz që fytyrat e tyre thresin për të mirë. Do të thënë ka disa njerëz që nëse ja sheh fytyrën të bësh vepra të mira. Do të thënë nëse e sheh fytyrën, e sheh sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në fytyrën e tij, nëse ja sheh fytyrën e tij, do të thënë e sheh moralin e lartë, dëshirën për të përmirësuar. Do thotë ka disa njerëz që e kanë këtë cilësi, e thotë lum për ata që të mirat vinë përmes duarve të tyre. Ma lam yadiq khuluqul fata fal ardu wasi'atun alayhi. Nëse moralin nuk e ka të ngushtë njeriu, atëherë toka është shumë e gjerë. Pra nëse ka moral të gjerë, ka vend kudo. Nëse është i ngushtë moral dhe i ngurtë, do të thënë edhe gjithë toka është ngushtë për ta dhe nuk ka vend askund. Pastaj transmeton me zinxhirin e tij nga Mejmun ibn Mihran rahimahullah, ka thënë at-tawaddudu ila an-nasi nisfu al-aql. Do thotë fitimi i dashurisë së njerëzve, fitimi i zemrave të njerëzve është gjysma e mençurisë. Wa husnul mas'alati nisfu al-ilm. Kurse pyetja e mirë është gjysma e diturisë. Pastaj ekonomizimi i harxhimeve është gjysma e furnizimit. Do të thënë me qenë i mençur edhe në shpenzime dhe në harxhime, kjo është gjysma e rrezikut ose gjysma e furnizimit. Thot autori rahimahullah, ai njeri që e fiton dashurinë e njerëzve është me fytyrën më të lehtë.
domethënë nuk ka vështirësi ta shikosh atë në fytyrë. Dhe është shumë herë domethënë që buzëqesh. Dhe është me urdhrat më të shkurta ose më të pakta. Pra nuk ka shumë kërkesa. Bëj këtë, shko atje, hajde këtu. Domethënë është i lehtë, është i buzëqeshur, e ka fytyrën e këndshme, bisedën, domethënë që ke qejf ta dëgjosh. Edhe në urdhra është i shkurt, domethënë në ndalesa është i butë, domethënë kur e sheh një gabim, e ndalon atë gabim, mirë po, me fjalë të mira, është me moral të bukur, është me ngarkesë të lehtë, domethënë nëse të vjen, nëse shoqërohesh me ta, nuk ke shumë ngarkesë me ta, ose të vjen musafir, nuk ngarkohesh, domethënë është i lehtë kur të afrohet, është shumë i zemërgjerë, me dorë, domethënë bujare, e kështu me radhë, nuk i pengon askujt, është që bartë shumë, domethënë nuk është pengesë për të tjerët, mirë po pengesat e tjerëve i bartë, nuk është që me njëherë, domethënë si tham hakmeret, ose reagon, ose domethënë është durimtar, dhe kur njeriu është me këto cilësi, atëherë ai që e do nuk brengoset. Domethënë ai që e do është i lumtur me të, dhe nëse dikush ka zili ndaj tij, nuk lumturohet. Pra ai njeri që i ka këto cilësi, hasedxhia ndaj tij asnjëherë nuk është i lumtur, sepse nuk e arrin, domethënë qëllimin e tij për ta dëmtuar këtë njeri. Pastaj vazhdon autori rahimahullah, përmend edhe një poezi tjetër, pastaj një fjalë, thot hajatul mar'i ila an-nasi ma'a mahabbatihim iyahu khairun min ghinahu. Domethënë edhe nëse njeriu është nevojtar ndaj njerëzve, kur ata e duan atë, është më mirë se sa mos ketë nevojë. Domethënë ka mundësi që dikush është i fuqishëm, është i pasur, nuk ka nevojë për askënd, mirë po ata e urrejnë. Do thotë më mirë të jetë i dobët dhe të ketë nevojë për njerëzit, por njerëzit ta duan. Se ka njerëz që është nevojtar dhe është i dobët, por nuk e duan njerëzit, prap ka sjellje jo të mira. Kjo është më mirë të jetë nevojtar dhe i dashur, se sa të jetë që s'ka nevojë për ta dhe i urryer. Dhe përmend sqarime të tjera. Pastaj më vonë një transmetim nga Amr ibn al-Harith rahimahullah ka thënë taskhinul ayn an-nadharu ila man takrah. Domethënë syri nxehet nëse e shikon dikën që e urren. Pra syri kur shikon diçka që i pëlqen është freski, domethënë freskohet syri dhe gëzohet. Kjo është qurratul ayn. Domethënë si është në dua Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Domethënë na jep prej grave dhe pasardhësve freski të syve. Domethënë dikën që kur e sheh të bën të lumtur, edhe ta freskon syrin dhe ta shëron syrin, por dikush prej njerëzve është i atill që nëse e sheh të nxehet syri, edhe të vështirësohet. Domethënë si thonë njerëzit të mdhamin syt me pa. Domethënë ka njerëz me sjellje të tillë që i bën njerëzve këtë ndjen. Dhe kur njerëzit e llogaritin dikën të rënd, thot për një ose për këta dy shkaqe. Një, kur njeriu i bën mëkate, i bën ato që i ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala, atëherë automatikisht Allahu bën që ai të duket i rënd njerëzve, edhe nuk e duan afërsinë me ta. Kjo nuk do të thonë që ata e dinë se është duke bërë mëkate, por nëse është njeriu mëkatar, qoftë edhe fshet, do të thonë bëhet i rënd për njerëzit dhe nuk e dëshirojnë afërsinë e tij. Ky është një shkak, dhe shkaku tjetër është përdorimi i sjelljeve dhe vetive që nuk i duan njerëzit. Domethënë nëse është i atill që si tham flet fjalë të rënda për njerëzit, i shan, i ofendon, tallet me njerëz vazhdimisht, domethënë pra dikujt i duket argëtim që tallet me dikën, mirë po ai me të cilin tallesh ajo është e rëndë për ta. Edhe kjo pastaj te njerëzit e mençur edhe te besimtarët gjithashtu
është shkak që mos e duan afërsinë tënde. Kur e shohin se tallesh me dikant tjetër, e nënçmon, e ofendon, nëse pak të prek, do të thënë nëse është duke ecur edhe të prek pak me këmbën ose me dorën e tij, e bën qametin se ki kujdes, do të thënë me fjalë të rënda, këto janë, ky është shkaku i dytë. Do të thënë shkaku i parë, bërja e mëkateve, shkaku i dytë, bërja e sjelljeve të urryera të njerëzit. Pastaj transmeton nga Makhlad ibn Abi Asim, se ka thonë, nëse kur e urrej dikant, do të thënë kur është ndonjë njeri me këto cilësi që nuk e du, e urrej anën time që e kam afër tij. Do të thënë nëse është i ulur afër edhe ket krahun e majt, do të thënë urrej që është afër tij. Thot se Abu Bekr al-Marrudhi rahimahullah, thot e kam pyetur Ahmed ibn Hanbalin, pra Imam Ahmedin, e kam pyetur për njerëzit e rëndë. Do të thënë çka janë njerëzit e rëndë? Ahmed ibn Hanbali ka thënë e kam pyetur Bishr al-Hafin, rahimahumullahu jami'an, ka thënë an-nadharu ilayhim sukhnatun lil-ayn, ose sukhnatul ayn. Do të thënë shikimi i njerëzve të rëndë është nxemje e syve, do të thënë i hip temperatura e syve. Ka thënë Imam Ahmedi, e ka pyetur Bishr al-Hafin, kush janë njerëz të rëndë? Ka thënë ahlul bid'a, do të thënë bidatxhit. Janë njerëz që Bishr al-Hafi është prej imamëve të zuhdit gjithashtu, edhe Imam Ahmedi është imam i zuhdit, imam i sunetit, edhe Abu Bekr al-Marrudhi gjithashtu. Pra kam thënë se kjo pikrisht hin në ata se bidatxhit janë mëkatarët më të mëdhej, sepse bidati është më i rëndë se mëkatet e mëdha. Edhe bidatxhia kur të afrohet, me të vërtet e urren anën nga cilat ka ardhaj, edhe është i rëndë t'i nxe syt nëse e shikon. Shiko, thot autori rahimahullah, pasi e ka përmendur këtë fjalë të Imam Ahmedit dhe Bishr al-Hafit, thot kjo, do të thënë kjo ndjenjë për ndonjë njeri që është i rëndë, është ndjenjë e të veçantëve. Do të thënë ata që i kanë dituri të thellë dhe që kanë takwa që e adhurojnë Allahun subhanahu wa taala, i urrejnë njerëz të bidatit. Kurse njerëz në përgjithësi, njerëz të thjeshtë që nuk kanë shumë dituri, i urrejnë ata që u bëjnë keq atyre. Edhe prandaj te njerëz të thjeshtë, njeriu i bidatit, nëse sillet mirë, i bën pak humor kështu me radhë, e duan. Edhe pse ai i ka bërë dëm fesë Allahut subhanahu wa taala. Kurse njerëz të mençur dhe të veçantë, dietarët e mëdhenj, e urrejnë atë që bën dëm në fenë e Allahut, edhe nëse është i sjellshëm ndaj teje për shembull, edhe është ose të bën ndonjë të mirë ose të jep ndonjë interes për interesave të dunjas, do thot kështu Imam Ibn Hibban rahimahullah. Pra urrejtja e bidatxhiut është urrejtje që e kanë njerëz të veçantë, besimtarë të veçantë. Kurse njerëz e thjesht dhe të pa që s'kan dituri, s'kan shumë thellim në ibadet, ata i urrejnë vetëm njerëz që u bën personalisht dëm atyre. Edhe këtë praktikojeni në përditshmëri, shihni domethënë të njerëzit. Pastaj transmeton, domethënë edhe disa poezi të tjera, po për shkurtim pas kësaj zgjatje, thot transmeton nga Yahya ibn Masawayh, thot an-nadharu ila ath-thaqili humma ta'tari bayna al-jildayn, do të thonë shikimi i njeriu të rënd është ethe, do të thonë temperaturë që hin në likur. Pastaj transmeton nga Muhammad ibn Sirin rahimahullah se ka thonë, kam dëgjuar një njeri prej beduinëve duke thonë pas një njeri të rënd një herë, do të thonë të rënd këto që e sqaruam më herët, edhe qofshin prej mëkatarëve ose bidatxhive, ose prej atyre që kanë sjellje të rënd. Thotë pas një njeri të rënd një herë edhe u alivanosa, do të thonë nga vështirësia e shikimit të tij. Por këto si zgjidhen me, do të thonë këto njerëz të rënd, si duhet t'i trajtojmë? Këta e kanë këtë smundje, duhet të shërohen dhe të përmirësohen.
ka thënë Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, si transmeton Ibrahim ibn Bukair, thot Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, çdo herë kur i dukej dikush i rand, thoshte Allahumma ighfir lana wa lahu, o Allah na fal ne dhe atë, wa arihna minhu fi afia, edhe na rahato prej tij me afia. Afia ne kemi sqaruar disa herë, do të thënë jo me dëmtim të atij ose me shkatrim tonin ose të atij që është i rand, por të rahatohemi prej të keqes së tij me shpëtim, të shpëtojmë edhe ne, po edhe ai. Do të thënë ne duam që njerëz të udhëzohen. Edhe kjo që e themi, edhe urrejtja ndaj njerëzve të devijum, është për të mirën e tyre dhe të mirën e të tjerëve. Thotë prandaj duam që njerëz të udhëzohen, edhe mundohemi t'i përmirësojmë, edhe ata që kanë gabime në fe, edhe ata që kanë gabime në moral, dhe lutemi për ta, për përmirësimin e gjendjes së tyre, dhe jo vetëm për shkatrim. Mirë, edhe në fund, edhe një fjalë nga Abdullah ibn Mubarak, është pyetur, kush e ka moralin e mirë, ka thonë, huwa bastul wajhi, ose çka është morali i mirë, ka thonë, bastul wajhi wa badhlul ma'ruf. Do të thonë, buzëqeshja e fytyrës dhe bërja e të mirave. Do të thonë, ky është morali i mirë. Dhe për fund, ka thonë, transmeton pra autori rahimahullah me zinxhirin e tij, nga Mujahidi rahimahullah, ka thonë, kur muslimani e takon vllajën e vet dhe e përshëndet, i fol me dorë, do të thonë e përshëndet me dorë dhe i buzëqesh atij, atëherë i bien mëkatet atij sikur çka bien gjeth prej degës thatë. Një njeri ka thonë, ja Ebel Hajjaj, inna hadha min al-amal al-yasir. Do të thonë kjo është punë shumë e lehtë. Mu taku me një musliman, me thonë selam aleikum, me buzëqesh, me përshëndet për dorë, do të thonë kjo është e lehtë. Mirë po ka thonë Mujahidi, ka argumentu me ajetin, huwa alladhi ayyada bi nasrihi wa bil mu'minin. Do të thënë Allahu është ai që të ka ndihmuar, do të thënë të ka përkrahur me ndihmën e tij dhe me besimtarët, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wa allafa baina qulubihim. Edhe Allahu i ka bashkuar zemrat e tyre, i ka bërë të dashura zemrat mes njëri tjetrit. Dhe thot law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Do të thonë sikur t'ia kishe dhënë gjithë pasurinë e tokës, nuk do të kishe mundur t'i bashkosh zemrat e tyre. Walakin Allah allafa bainahum, por Allahu i bashkoi edhe i bëri të dashura zemrat e tyre. Edhe ka thënë Mujahidi, afa yasirun hadha? Do të thonë është kjo e lehtë? Pra është e lehtë që të bëhen të dashura zemrat mes njerëzve, mes njëri tjetrit? Nuk është punë e lehtë. Prandaj shikoni, do të thonë çfarë renditje të bukur ka bërë Ibn Hibban rahimahullah, edhe me të vërtetë duhet kuptohet se dhe ma bëni Allah për zgjatjen, mirë po me të vërtetë është kopsht për të mençurit, edhe është kënaqësi se do të thotë duhet ta kuptojmë këtë renditjen. E kuptuam se cilat janë shkaqet që i ftohin zemrat. Do të thënë është bërja e mëkateve, bërja e bidateve, edhe sjelljet e këqija. Prandaj për bashkimin e zemrave duhet, do të thënë largim prej bidateve, thirrje për sunet dhe kapje të plot për sunet. Udkhulu fi silmi kafa. Do të thënë hyni në Islam plotësisht, ta kapim sunetin në akide, në praktik, në ibadete dhe në moral. Atëherë zemrat me të vërtetë bashkohen. Kjo nuk është punë e lehtë, nuk është e lehtë. Kjo vetëm kur Allahu jep sukses dhe jep bashkim dhe dashuri mes zemrave. Nuk fitohet vetëm nuk fitohet me interesat dunjas. Pra Allahu ka thënë, nëse i kishe dhënë pasuritë e gjithë tokës, nuk mund t'i bashkosh zemrat e tyre, por Allahu i bashkon përmes takwas, sunetit dhe moralit të lartë. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të na zbukurojë me moralet e më të larta dhe t'i bashkojë zemrat tona në hak në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.